qytetare dhe qytetare të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë. Vëllezër e motra, zonja e zotri, sot ne festojmë së bashku në këtë shesh 4 prillin, ditën e parë të antarësisë sonë në NATO, ditën e bardhë, ditën më të madhe për ne, Shqipërinë, qyrë nga pavarësia e saj. Gëzuar, ditën e antarësisë Shqipërisë në NATO. Ju qytetarë shqiptarë, me përfaqësuesit tuaj më të lartë, kaluat së bashku me presidentin e Shteteve të Bashkuara Barack Obama, presidentin e Francës Nicolas Sarkozy, kancelarën e Gjermanisë Angela Merkel dhe të gjithë udhëheqësit e Aleancës Atlantikut të Veriu, urën e Europës, urën që bashkon Kelin me Strasburgun, Francën me Gjermanin, urën që simbolizon më bukur se çdo gjë tjetër, shpirtin, vizionin e Aleancës Atlantikut të Veriu. Dje ju qytetarë shqiptarë, përfaqësuesit tuaj më të lartë, u ulën për herë të parë në historinë e këtij kombi, në samitin e Strasburgut, si të barabartë me liderët e vendeve anëtare të Atlantikut të Veriu. Prandaj dhe sot, urimi im për ju, qytetarë shqiptarë, qytetarë të Tiranës dhe të mbarë Shqipërisë, por edhe për shqiptarë, kudo që janë sot, gëzuar ditën e madhe të krenarisë kombëtare, ditën e parë të mrekullisë së lirisë, Zoti e bekoft NATO-n, Zoti e bekoft Shqipërinë. Antarësimi në NATO shënon për ne sigurinë e lirive tona, shënon arritjen më të madhe për lirinë tona, të fëmijëve tanë, të gjeneratave që vijnë. Ky antarësim shënon fundin e një udhëtimi shekullor të gjatë, epik në qëndres, legjend në dhimbje, sakrifica dhe vuajtje ndofta më të mëdha se çdo kombi tjetër. Shënon fillim në ri, të dritur, në të cilin shqiptar do të kenë NATO në mburoj, të lirive tyre, epoke në cilë ata do mund të ndërtojnë, të lirë, të ardhmen e munguar dhe që meritojnë. Qyrë nga kjo ditë, ne, fëmijët tanë, fëmijët e fëmijëve tanë, do të kenë NATO-n, aleancën më të fuqishme të të gjitha korave, si parzmore të ardhmes sonë. Qytetarë dhe qytetare të Tiranës, qytetarë dhe qytetare dhe qytetarë shqiptarë, kudo që jeni, në dekada, por dhe shekuj, pa pranin tuaj, pa pranin tonë,
u morën qindra dhe mira vendime për sigurin, për fatin, për territoret, për identitetin ton. Qyrë nga 4 prilje tutje, për ne dhe vendin ton, lirin dhe fatin ton, sigurin tona dhe të Shqipëris, do vendosim ne, si të barabartë, mes të barabartëve me aleatët më të fuqishëm të tokës. Me antarësimin tonë në NATO, kombyn, ne qytetarë shqiptarë, Shqipëria, fitoj një emër, fitoj nder dhe ditet të ri, lën prapa, kujtimin e hidhur, zdo mbajnë më mend, si kombi i pushtimeve të gjata, diktaturave dhe izolimeve të egra, egzodave skamjes dhe mjerimit, por si kombi NATO-s, kombi të ardhmes, kombi liris, kombi militetit. Qytetarë dhe qytetarë të Tiranës, sot, për ne, për të gjithë shqiptarë, është ditë e mirënjohjes sonë të madhe dhe të pakufishme.